Me mbrëmë shikues të Radio Televizion 21, mirë se erdhët në Koqësia Show, në sezonin e ri të emisionit Koqësia Show, në këtë skenografi të mrekullueshme që e ka punuar Mobilje Kolos Interior. I lumshin dur pllumit, pllum Hasanit nga Ferizoj, faleminderit shumë me dora të rritje. Sonte për me po këtë skenë të mrekullueshme e ka mundsu Elektroluli nga Ferizoj, që e falenderojmë shumë, që ka edhe material elektrik kushdo mundi me shku në Ferizaj. Faleminderit Elektroluli. Prej Elektroluli shkojmë te M Technology, fabrika për prodhimin e dritareve dhe dyrve nga alumini dhe PVC. Faleminderit shumë Rustem Pasullit. Që një herë Rustemi është edhe si domthon kompania e tij është pjesë e Mabetex Group. Faleminderit shumë Mabetex Group. Është Eurofood nga Prizreni, që është lider në kompaninë e prodhimit domthon me ketçap edhe me majonez dhe me ajvar të mrekullueshëm. Faleminderit shumë Eurofoodit nga Prizreni. Ujë Mirës, që është gjithmonë me ne dhe është aleat për shëndetin tunë. Faleminderit shumë Ujë Mirës, që është i domosdoshëm për vlerat e shëndetit tunë. Faleminderit. Gimi Dekor nga Ferizoj, që ne ka zbukuru skenën me këtë shkronja të mrekullueshme. Faleminderit Gimi Dekorit. Edhe Arditi Grup SHPK, që bën shitjen dhe ndërtimin e banesa. Faleminderit shumë. Sonte rolla i vjen musafirit. Te musafiri, sonte kam një musafir special, se është hapja e sezonit. Është një njeri filantrop, një njeri shumë i suksesshëm, një njeri shumë i posur shpirtërisht, normalisht. Është një zëvendës kryeministri i parë i Republikës Kosovës, është ministri i punëve të jashtme, zotri Bexhet Paculli. Hajde me dorë të gjitë. Hajde vas, mirënova mi se erdhe. Para se më ullë, kisha propozu me prej shëritin skenografistri. Fantastik, shumë bukur, ambient i bukur. A për prejtë se ti e mësu me preshirita? Me preshirita. Ka ma shkurt. Okej, po e hapëm, sonte. Sezonin e ri. Sezonin e ri. Edhe studion e ri. Edhe studion e ri. Po. Shumë bukur. Hajde, me dorë të kitje mësit. Me fatë, me fatë. Faleminderit shumë. Prite. Okej. Bravo. Maje që to. Faleminderit. Kur do pasë? Mi më nëma misë erdhe. Misë gjitha. Faleminderit shumë që erdhe. Më ndirë që ofshi. Pushimet i ke kry? Pushimet ju në kry, ne kemi qenë një herë në mision bashkë. Do të të që shumë ke hidhru, unë prapë këtu. Faleminderit shumë. Ullë ma këshi pa. Ma afer. Me qka po do më të qërbi? Me ujë Mirës apo me pije të mrekullushme të Eurofoodit? Qka të ushti? Ujë Mirës, unë e njofë familjen, pronarin e ujtë. Faradini. Do thëtë aj ende prodhon, do thëtë kumë dëgju se është edhe maj fort, do thëtë prodhon një prodhim bukur edhe ujtë pishëm, ujtë që e dëshirojnë qytetarët e Kosovës. Edhe po freskume ujtë. Edhe po mduket se kjo edhe eksporton këtë ujtë. Po jashtë. Dhe nuk ka asë një arsye mus me pison të këtë. Shtirë. Okej. Këmë thonë në telefon, bac? Po e hargjojmë një herë, këtë. Ani, a, që që përgull sena, përgjë me shuploga. Racional, racional. Racional, po. Këmë thonë në telefon që je njëri i vetëm, që u thonë me aeroplan edhe flyturën me aeroplan ju me mendje. Politikan tjërë po flyturën me mene. Po. Por me diçka duhet me flyturu, me jetë. Ndërsa ti e shumë ofër publit, flyturën me aeroplan? Po, sot janë... Praktikisht jetojmë një kohë ku koha kalon me shpejtësi dritës, po thujse. Shumë shpejt, po. Edhe duhesht jesh gjdo herë, po thujse nga një herë në kohë reale, në vendet ryshme të botës. Normalisht fluturosh, ja del paka shumë të përkryshë sunimin tonë. Por jo gjithmonë, normalisht. Jo gjithmonë, po. Shpirtresht, me mendje, unë gjithmonë kombet aty, po, të popli, kombet këtu, dje isha në Marec, ku kum lindë, se herë që shkoj, më kapin e emocionet, dje isha me disa bashkëpunëtorë të mitë, isha edhe me miqtë mi, që me durim dëgjonin narracionin, të regimin tim nga e kaluara. Edhe atë besojshin a ju, që për qëti i venë i e boj posëm. Shumë qka... Edhe i suksesëm, normalisht. Shumë qka besonin, shumë qka, për ta ishte një surpriz. Një ndër.
Po, e ndëgjonin për herë të parë dhe është normale, por arsye se isha më i vjetri aty dhe këta ishin me moshë më të re. Nuk mundën me kuptu se atëherë në kohën time ka qenë një kohë tjetër dhe sfidat kanë qenë të ndryshme. Prandaj mundova të ju shpjegoj atyre. Mirë po, për të shpjeguar, është dosh që të aboj që ata të besojnë atë. Por arsye se ti të regosh dikujt se në atë kohë unë kom ecë çdo ditë një atë dy orë e gjymës për me mri deri te autobusi i parë, por me shku në shkollë, me kry shkollën, më kthy prapë me te dhe prapë me ecë 2-3 orë deri në shtëpi, është e pabesueshme. Sot ju ndërtu rrugët, po thuaj se çdo familje ka makinën e vetë, dalin prindërit e presin te autobusi edhe në atë kohë nuk kemi pas. Unë, kur i të regojshë njerëzve se këtyre djemve, po thuj se kur ishte lumi, është do shumë herë të kaloj një lumë, dhe ishte ngrirë, dhe normalisht, por mos me reziku që mu lagë edhe këpust edhe qaroptë, e leshta. Po atëherë, i ku preferu me hje krejt edhe me ecë zbath, ashtu, dhere të momenti kër i ke kalu krejt atë seri të lumeve dhe je ullë dikon të lumi fundit, ke pasur komte dhe e ke mbath ato dhe ke ecë. Edhe temperaturat kanë qenë dikon do shtanë minus në nëzero. Oshtë shtirë me e kuptu sot. Bravo, e sot që kohë është Gjergj Pacuni? Po këto jonë realitete, sigurisht. Gjonat që dhe të jonë realitete. Unë të kështu mund pëlqenë dhe si njëri i sukses shumë dhe si politikanë sekret, një diçka e mirë nëmë të tjë. Në ditë atë këmë full, ti nuk më ke full mu. Sinqerisht... Nuk i dijon ke po. Mu i më të kalëzu dhe këtë qërë zëllën venë. Qërë, sinqerisht, pleshtë kanë thonë njëri ju shef nga një herë dhe me mendje, po... A di ku e konë? Edhe po mje shumë keq nëse ka ndodhë ajo, por arsye se nuk është natyri i mja ajo, nuk është edhe asë tradite i mja, por nuk është edhe atë që unë e preferoj. Unë du gjithmonë të jom aty, ju du t'ja zgjatë... Mi full, musëm ke full. Po mje shumë keq. Po të kalzajon. Nuk t'kom po. Unë jem konë të evadit boshën. Ti ke kalu me aeroplan për pjetë, unë ta kom qëllurën, ti sëmë ke hullë. Edhe pse, kur jo më Kosovë, unë i urdhëroj pilotët e mi të fluturojnë sa ma hullëtë. Sëmë ke po. Edhe tonë kohën rrinë dritare për me shiju. Ta kom bo me dur. Me shiju Kosovën, sidomos kohën, po mendoj në stinin e verës, kur Kosova është e mrekullueshme. Që nuk të pas në po. Po me thonë ty që të kumpo edhe unë ty të kumpo me dorë. Zbesan. Ti shumë ke po, pra, që të kumpo me dorë. Aeroplani e pëtë hargjën të kom vetë edhe atërë minë. Po hargjën, tash kohët e fundit ka fillu një portal kështu në Kosovë të mirët me hargjimet. Jes, të ishta me dorë atë. Por logaritë qeveris është një moment i mirë që këto portalit ja fillojnë edhe të kalkulojnë sa ka argjua dhe aeroplani e më fak. Se jo, se më keshën thonë një ditë që për një mui i kompi një 160 tonika, një 200 shvepsa. Më pas ditë këshmi prunësante? Po, unë në njëtë ndime së kompi shvepsë, tuk di se e koshi në fare as tonik, shtu që pak... Edhe pak bajra të pite. Pak shaka, po ujë. Jo, më përta marrë lakmi që e kje aeroplani, vëlla. Kështu që, ndoshta, ata nga të regojnë sa ka arduaj o përmijen. Jo, më përta marrë lakmi se ti po esë nga pravo, s'ki nevoj me registru, heq. Se policia se në zonë qilë. O, kamere. Në sakatu më përstë. Jo, në dora dorë, ta shë edhe atje përna përcilin. A kohë, në me? Kora dorë, dhe nalë. Qyshë rejnë, mas mjeglës me radora? Tre poshtë, të ta. Porja është e amëllë, prezidenta, e dim ketë. Qka dhe më thonë porja për ty? Qka është porja për ty? Një definicija. Besoj se beson ketë, nëse thëmë se... Sikur se dikush që ka para edhe dikush që nuk ka. Në fund të ditës, mërëm ja është e njëjtë për dytë.
Edhe sofra... Po, është më me stres për ato që ka? Është edhe sofra e njëjtë për të gjithë ata. Interesant edhe në mëngjes zgjohem njëjtë, si kurse ata tjetë. Ki ka pak ma shumë meshki? Po, unë që jëm pëthuj se vegetarian edhe ho shumë pak mesh, qka me i bo kësaj? Jëngin. Që të ba mund të ka të zaj? Prit pak. Shto që nuk banë paraja të lumëtur. Nuk të banë, këtë po e thamë definitivisht. Paraja është një instrument që të mundëson hapë rrugë, të mundëson të arrish të synimi shumë a shpejt, ndoshta, por një është e sigurt, nuk të bënë ma të lumëtur se sot dikush që nuk ka fare heqë. Ndoshta nëse me ndonë në atë aspektin kom-s-kom, ndoshta, okej, ki një komoditet ma të mirë, por në fund të fundit, logaria e fundit, paraja nuk të bënë ma të lumëtur. Normalisht, paraja është një farë mase që të regon kompenzimin për punën tonë që ke bo një, do të ti e kompenzu me ato. Por, unë nuk besoj që sot ki shumë njerës që knashen të i numru para. Para të jënë dikun atje kanë shku edhe ato punojnë për të ardhmen, për krijimin e synimeve tjera, po kreto synime kanë qëllim të përgjithshëm, jo që ti shfrizosh ti krejt ato. Shembull, ke para, ti hap një fabrikë, në atë fabrikë jep mundësi me punu njerëzit, shumë njerëz. Shembull, grupi im dikun punëson mbi 6.000 njerëz në Kosovë, dhe tendenca është në rritje, dhe kjo është e knaqësia. Do të ato para, ti nuk i ke shfrizu vetë, se ti kështë shfrizu vetë, dikun isha one, dikun duke jetu, nuk di në do një vend të bukur, ma të bukur se Zvicra, nuk di ku me e gjithë një, por këtu knaqësia është se ti ke kryu një mundësi, me ato mundësi, kryon mundësi për tjertë. Edhe është shumë bukur kër e din që shembol vetëm Kosovë, jënë mbi 6.000 familje që sigurojnë egzistencë prej punës tone. Bravo. Edhe, e kjo është shumë e rëndësi. Edhe ma knaqësi e modha është kur e shef se prej një mundësie që ti ju ake dhonë, njerëzit kanë kryu të ashtë mundësi për tjertë, dhe shkonë 4 ora jo krejtë. Dhe, sincerisht, edhe një knaqësi tjetër që e ndiju ne, edhe që mbonë shumë të lumëtur, nuk ka ndodhë ende, nuk ka ndodhë, këtë të thëmë, nuk ka ndodhë ende që këmë shku e dikun, në Prishtinë, ose jashtë Prishtinës, një më ullë ndo një lokal dikun, për me konsumu një kafe apo diçka, edhe që nuk ka qenë një njëri aty që jo shkëfru dhe mu ka falemderue. Nuk di për shka, nuk i di gjithë, po mendojnë... Nuk i mërmen gjithë punëtur? Nuk e konë memorin ti me ku ka qenë, qëka ka qenë, qëka ka po, pa e më të rëgonë, të të këmë qenë atje, atje, si rezultati asoj, unë e kom këtë sot. Edhe ajo është knaqësia ime, me e mojë. Sot njerëzit gjykojnë, para gjykojnë, për në moment, jënë shembol e shef, e hopë Facebook-un tënë. Edhe unë jam po, i involvum politikë, por sigurisht, jo për... Interesat u dhe që... Interesat e mija këte, dhe ta dinë se cili. Jam aty me shpresë shumë të madhe me kontribu, me indihmu, ati të rjutë. Dhe ajta është para gjukim, fara aty të... pa e me ndu, fara aty të shonë. Edhe këto sharje që i shofë në për komentit të ndryshën në Facebook, jo vetëm muë, po i shofë edhe kolekte mi së shonë. Po, jonë anglishtojnë scary, jonë pak të frikshme. Të frikshme se aty shifet edukata e një shoqërije tërë. Dhe drejtimi, qëfar drejtimi ka morë ajo shoqëri? Shembul, unë i shofë edhe portalit në Zvicër, edhe portalit në Angli. Por këto fjallët cilat i përdorim ne, po i bjenë sigur se këty në here, baritë kër kanë shkua e dinë,
Edhe ju një dhnu pak, me në heret, ta bo fshak, kështu, apo këpëtan. Kështu ma qënë modin, nuk bëhet ajo. Ne duhet jenë pak të edukum, të kuptojmë, dhe nëse kemi me e qërtu dikon, shkruje një komend bukur qërtoje për ketë veprim. Ose kërko logarin, ketë. Edhe një njeri normal, që ja drejton kritikën, a i komu ullë edhe ty komu të adhon përgjigjen. Edhe ashtu zgjidhet një kontest, një problem, diskutohet, debatohet. Por, si do qoftë, unë kam shprej shumë në ardhmërinë e rinis për arsye se ne kemi një rinit mrekullueshme, një rini shumë aktive këta, e përdori si gjithmonë si një shenjë krenarie, si aset i Kosovës. Dhe unë shpresoj shumë në rinin tonë, për arsye se nëse bëjnë një konfrontim gjendjes të rinis të kohëstime, në atë kohë, dhe gjendja e rinis tani ka ndryshime shumë të mëdha. Drastike. Do të ka ndryshime drastike, do të thetë në favor të kësoj rinie. Sot rinia jo nuk është e lidhë në drejtë për drejti me internet, sot është në gjendje, gjdo i ri ty me të përgjeqë, në gjdo pyjtjet komplikuar. Dhe kjo mu më gëzënë shumë, dhe unë do t'ju thoja rinis tonë, të ecim për para, mos të demoralizohen, se sot, kër e shef një Kosovën e lirë, kër e shef Kosovën të pavarër, është një arritje të e për e madhe. Këtë që ka ndodhë me Kosovën në vitin 99, dhe me shpallin e pavarësis në vitin 2008, është në mrekulli për Kosovën. Sot, e pa mundur. Nuk ishte e pa mundur. Do thetë, ne kemi shfrytzu idejnë koha cilës i ka ardhë. E idejës, nëse e vjen koha, është te për e fort. është e fort si një ushtri e madhe. Dhe ne kemi shfrytzu atë dhe duhet jemi falënderues që kemi mund të shfrytzojmë në momentin e caktuar. Dhe sot ne jemi duke kriju, duke ndërtu një shtet të pavarur, por krijimi kërkon kohë, kërkon kohë, është një proces i gjatë, dhe mirë që është proces i gjatë, se gjithë të gjatë e bomen shpet e shpet, ajo nuk është edhe e qëndrushme, dhe ne jemi duke ndërtu. Normalisht gjatë ndërtimit bohen gabime, dhe gabimet jo në të i por t'i përmirësuar, por t'i përmirësuar, mirë por nuk ka asë një arsye që ti t'i dhrohesh dhe demoralizohesh njët. Por këte, rini, esni për para, se armëria është e juaj. Bravo. Pushime, thoi, e kom? Kom qenë pushime. Me presidentin? Kom po me Hashim Koçin? Presidenti ka ardhë atë ditë në vërtet. Nëse muj me thoi me emra, flas me emra. Pa problem. Unë jëmë një liber i hape. Këshia shu emision një është. Unë kom qenë në Kroaci, me fmi, me anije, dhe kom një mek, i cili ka një banes, një shpi ofer detit, në Shenzhen, ajo është e Krem Luka. E Krem Lukën e kom mek prej nuk dikur. E kom jaran. Duga gjeni, kom banes. Është njëri, po pronori duke gjindë, po. është njëri i thjesht, njëri i rëndomt, njëri shumë i ambël si mikë. Edhe, këmë doshë gjithmonë të arruj atë mikë për veti. Edhe jemi shumë. Unë besoj se edhe ajë ka njëtin mendim, po pa marë parashysh mendimin, jëmë të i fullë për mendimin tim tani. Dhe unë isha në Kroaci dhe ne u dëgjumë telefon dhe tha, be gjithë nëse je kësoj one, unë kisha dosh me ta pregadit një drejk, t'luti me ja, edhe mësme mi dollën fjallë miku tem, unë këmë ardhë prej Dubrovnikut, është koti një dit, u tem me anije, kemi ardhë, dhe kemi shkue, këmë arritë me shku në drejk të aj. Dhe aty në drejk, unë nuk këmë qenë vetë. Aty ka pasë edhe disa
tjerë. Ndërta, ishte edhe prezidenti, kemi qenë drejtë në shpirë, jo në një, po mendoj në shpinë e ti, kemi hangër drejtë, dhe kemi shkue me konsumue praktikisht një qaj, ose një gotë venë, mas dreke në një time cila ishte ankerume në detë. Dhe normalisht kemi shku, më kam përcjel diri në një, dhe aty kemi bo disa fotografi, dhe prej asaj del, gjoja se, dhe aty ndodhe një tregim pak i pahishëm se gjoja se prezidenti ka orë të këtëku në një me bisedu për gjona sekrete. Asë gjo sekret s'ka pasë. Mu më pëlqebë? Ka qenë një takemi i rastit edhe normalisht unë me prezidentin kom shumë mundësi mu takue me folë dhe për gjona sekrete nëse du me folë diçka sekret. Nuk ka nevoj fare me shku në një. Bashë në një kemi qenë shumë njerëz aty dhe... Për shka kemi folë apo në bedit? Absolutisht kemi folë vetë për jetën. Absolutisht, asë gjotë jetër. Mu më pëlqejë, prezidenti, që shkish dollë. Me qenë ma transparent me publën. Por na... Hira kora konë transparent me thonë që në kosë i likonë nëse të shka. Sa dre, na kemi qenë në ndeti, më duket, po, na ishme ndet, ishme... Vërde, vërde, po mu më pëlqejë dhe konë transparent dhe konë. Prezidenti është konë transparent. Por re shumë me prezidentin i me. A të thëtë kjo që së shpejti jashim thonë që në këna me po me një parti me bëgjet pasurë? Kjo është detyre imja, është natë përshkrimin e obligimeve ditorit mijat, është kontakti me prezidentin. Prezidenti është shefi i shtetit, qëli ka në përgjithsin e ti është edhe politika jashtme. Ona ekzekutive politikës jashtme, jëmë unë si Ministër i Punëve jashtme. Mirë po, besoni, unë nuk marë vendime për në emën shtetit, unë duhet konsultohem edhe me qeverinë edhe me prezidentin. Dhe jëmë ndoshta pak prej ministrave cili drejtë për zretit duhet të kontaktoj me prezidentin edhe unë kontaktoj gjithmonë me prezidentin. Kështu që nuk ka asgjën jashtë liqme. A, dhe thëtë tje që mujna me pondë një talë metafort. Kure dim që prezidenti Republikës është të rejtë për politikës, edhe mujna me po për shamën në talëmën në kërë. Pse ju? Në gjohë prezidenti... Po në e zede? Ka bo një karjerë politike briljante. Ju, tash tuhet me... Pa, sukur ata futbolerët, se për ndërpres basë, sukur ata futbolerët, për shambull, Cristiano Ronaldo shkën e përfundon karierën me një klub në Angli, tjetër. Këj përdo në kërët, ashtë për më dukët. Ja, përdo. E këna diktu. Kushe di, ndoshta... Zdijet atë. Ndoshta ma dhoa një ide që t'ja fillot të lëbojt e prezidenti. Po dhe, po dhe, një alonë, se... Ti dhe tash pak dalë në benzin, jale ati. Unë nuk besoj që prezidenti... I komaraka i hazër, mi zonë. Unë nuk besoj që prezidenti do t'i kthejet... Politikës. Partijës. Aj do t'a përfundon karjerën e vetë politike si prezident, ko drejt, dhe unë besoj se atë e presin shumë sfida tjera. Ndoshta kushetin, edhe ndoni... Parti 3. Nuk besoj parti, por edhe ndoshta në këtë... të ikonë në arenën ndërkomtare. Pse jo, ashtë më thalë që ka kontribu edhe para luftës, gjatë luftës, mas luftës edhe... Dhe në poqë. Ka pos... situata është kryu e tilë që ajtë të shpollë. Normalisht bashkë me prezidentin, atëherë shumë fatë me Sidiu, edhe krye parlamentarën të tjenë ata të naratort e deklaratës të pavarësis dhe një gjohë që ka ndodhë nuk mund të mohojmë dhe unë vetëm duhet gjithmonë të kërkoj prej se cilit që tjenë sama miqësor me Kosovën me ndërtimin e shtetit Kosovës tjenë sama të përgjithë shumë në këtë shtetë ndërtim, se shtetë ndërtimi Kosovës nuk ka mbaru, na jem ende si fëmiju
dikon 6-7 vjet, nëse 10 vjet i kemi bo, po edhe edhe një fëmijë 10 vjeçar është ende i papjekur dhe i nevojitet për cilja e prindve. Edhe unë besoj se shtendërtimi i Kosovës është shumë fragil, shumë i ndihshëm dhe ne duhet ta përcjellim edhe matutje vazhdimisht këtë shtendërtim derisa të stabilizohet si duhet. Dhe këtu detyre çdo kujt është të jetë sa më i përgjithshëm, sa më i ndershëm dhe të jetë sa më miqësor me Kosovën. Unë Kosovës, unë e di se jënë të duke u bo gabime të mëdha, jënë duke u bo gabime fatale sot në Kosovë, shfrydzimi i hapsirave dhe ambientit Kosovës. Gjithmonë kom edhe mu shpirtë dhe ka një herë më qanë, kër e shof natyren duke u shkatërruhe në Kosovë. Nuk kemi shkatër të lumejve, lumej dalin prej, nuk kanë shkatër i marin arat, i helmojnë arat, fushat, që ka të dion, prehen malet, ndërtohen gurthys, shkatërohet ambienti, dhe krejt këto, në Kosova shumë e vogël, ne duhet ta kultivojmë pak ndryshe, të jemë shumë përgjithshëm. Për arsye se të luish me natyren, vetëm një herë, natyra lunë me ty, mirë po atëherë kur natyra lunë me ty, atëherë është vonë, çdo gjë. I shifni vërshimet që ndëgjojmë na, që ka të dihune një ndi, ose dikon tjetër, ose tërmetet, edhe aty fuqia njërzore është sekundare, e pa mundur mi ju përbalu atyre. Zjarët në Kaliforni, sistematikisht shkatrojnë gjdo gjo që ka ndërtu njeri jo, për shambull. Dhe për këte ne duhet jem shumë përgjeqëm me natyren, shumë përgjeqëm. Dhe këtë e thom prej një ndishmerie, kom një ndjenjë, asesoj se ne jemi duke rëndu shumë ambientin e Kosovës. Dhe duhet të arrujmë. Kemi një Kosovë vogël dhe të arrujmë ati. Basë si du shkoj me pak marketing. Marketing këthemi pas pak. Elektroluli, një botë me plot drita.
Jemi këtu prej bloku të porta marketingut bashkë me presidentin Belzec Pasulli. Më ka mirë president, më tomë, nuk e di pse. Po, unë president jam. I ma betisit. Nja 3-4 funksione si president, ku qërë edhe jam. Zgabon asë jo. Edhe i qësoj firmës në altije. Kriju si kësoj. I ma betisit. I ma betisit. Dëmonë, dhe Rustem Pasulli që e kohem teknologjinë është pjesë. Por një është sigurt, që ti s'ke ordhas një herë me lypë do një donacion ose sponsorizim për mi. Absolut, asë për kushjeti. Mirë që qenë ka kjo reklamë. Toa e kemë jaran e kemë Rustem Pasulli. Që e falindrojmë shumë, është em teknologi. E ule e thomë Rustemit, më shtete. Falindrojmë shumë. U i mirë asë që e kemë dur. Po, shumë bukur. Që ka vlera shumë mira për trupin e njëri. Besoj se e thash për ndimit ti. Edhe ti përkro prodhimin e vendures, sigurisht. Po, sigurisht. Është ky majonez i mrekullueshëm që prodhohet në Prizren, Eurofoodi. Po, na në shtëpinë time i konsumojmë këto prodhime, edhe nuk ka asnjë arsye mos konsumojnë, janë prodhime të mira. Bravo, me dorë tregitje. Çaj unë janë, ti ki marak çajin. Po, shumë. Ky nuk është çaj e usit. Po, është i shqiptarëve, paketohet në Kosovë. Paketohet. Po, paketohet. Është i prej Sri Lankës. Ta kishim prodhu edhe këtë. Edhe këtë, po keq. Çoj Union, faleminderit shumë. Ardit i grop SHPG si të vinë albanisë, ti ke marak banesa me bli. Ishte në fushë Kosovës. Po. Është. Ha? Okej. Edhe skena në vetë. Po shënoj numrin e telefonit. Skena po të pëlqen, ti je arkitekt. Shumë bukur. E ka bërë mobilje kolos interior në Ferizaj. Po e kum pak e fabrikë, kum qenë të ta, po. Edhe unë i kum përgëzu për punën e mirë që e bojnë, sigurisht kvalitative, dhe po e shofë një dizajn... Ti ke bërë shumë dizajnë, me sigurisht përqenë. Ne që ujmë në arkitekturë, në orienditë, shofë dizajnë klasik modern, do të të. Po klasik, mirë po i ekzekutu më njërë moderne. Bravo, me dorë të gjitje. Edhe për më nëjë zdritë dyrën, është për kujtës elektroluli në Ferizaj. Material elektrik. A është, a jonë të ftofta? Ja. është ndryshim i ftofta, apo i nëzit? I nëzit. I nëzit. Edhe a i konë, mas një vite, konë me orë me ndryshim që nuk qënë temperaturë. Bravo, me dorë të gjitje. Ta shkoj bulmi. Falim dhe, do më dimuve me i thonë sponsorat. Që kjo është puna kërësure të na. A do të thëtë që je në politikë humës? Se shpesh përthojnë i kom të gjutë da, përthojnë nëse nuk humë zjedhe, që kam ftyra, e humë ftyra në masane. Po, e shqo... Së në realizam prëntimet, faktikisht. Te unë nuk ka rëndësi. A jëmë humës në zjedhe, a fitoj më pak, a po kaloj, asë nuk e kaloj progën, por asy se politika nuk është ajo që më ndrejsh jetën mu. Politika është vetëm një tramplin nga ku, ose të ndihmon të kryosh një tramplin nga ku ti ke mundësi që të veprosh për ndryshimin e gjërave gjithsesisht në shtetë ndërtimin në rastin tonë. Dhe keni po, gjdo gjotë është tjetër minimali. Nëse jenë politikë i mundësit më dho. Sama shpejt ndërtohet Kosova, ashtu zbehet edhe funksioni i politikajve. Politikajt normalisht jonë aktual tash se vendimet e më dhonët jonë të ta. Aktive, alo. Po, shtetë ndërtimin. Atër kur kryohen reformat dhe futën në funksion reformat. Nuk ka tjetër fuqi që mund më shty posë politikës. Mirë po të një shtetë i zhvilluar, një shtetë me tradit, atë politika humbë funksionën e vetë. Humbë atë aktualitetin, ose si me qujtë njerëzit nuk miren me në racion politikë. Dhe shembol mundë me marë Zvicrën. Unë jam edhe qytetari Zvicrës, unë ju garantoj se e kom fështirë, shumë herë e kom fështirë, me ditë kush është prezidenti i Konfederacionit Zvicrës, Konfederacionit Helvetikë.
por arsye se ata ndrohen çdo vit. Jon natë ata pes i quajnë këshilltarët federativ. Por ata ndrohen edhe morin kryesinë. Unë kom vështirë me i përcjell ata. Dhe edhe mos me i përcjell ata nuk është ndonjë nom i madh për asnjë në kuvan. Mirë po, ekonomia që e luan rolin kryesor në Zvicër, që e përcakton edhe të hyrat për kokë banori, që përcakton edhe numrin e punësuarve, që përcakton edhe të hyrat për ndërtimin e infrastrukturës, ato që jonë vëmendin e njerëzve, edhe të medjave, edhe gjdo gjotë. Të na, shembol, në gazetat, politiqartë jonë gjithmonë në highlight, jonë në ato titujt kryesor. Mirë, por nëse shkon në përëndim, për politikë flitet, ndoshta një foqës e dyti, ku në ka mesi gazetes. E krejt tjerat i dedikohen ekonomisë. Dhe kjo sigurisht do të ndodhë dhe në Kosovë, mirë, por në mas 15-20 viteve. Dhe është mirë. Qka të shka një kushëri jemi s'po kryjit akërë? Për dhëtë, shumë shpesh më ka bu pytin, tha, a është të vërtet, dhe ma unë nuk ja ku më pytin, a është të vërtet që AKR-ja ka qenë si shpëtimtore qeverisë Kosovës. Faktikisht në një aspekt po. Po i bjenë qashtu, unë këte nuk po e fshehu, fare. Se ti i ke pështu, ura. AKR-ja ka qenë... E ke nëzirë nga në kërqi politikë. Vendimtare. Për një, po besoj besimin, për një. Po, i vitis. Po, i vitis. Që sa unë dojtë reprezentës, po. Dhe ardhe kiti për veti. Po, besimin din të pandonë, se këti. Po, të ndemë, po. Unë e kam djërë të miqës. Po, e di. Familion, pak me të një afshën punesë. Po, problemi i AKR-s është... Ju këni qenë, basë? Nuk është kuptu nga... Normalisht nga qytetartë, që të votojnë nga votusit, nuk është kuptu drejtë. Nëse e bon një analizë të gjitha deklaratave të mija ose dikujt të AKR-s, do të thëtë për shtetë ndërtimin e Kosovës, ti do të vishë në përfundim, nëse shifën korekt ato, nëse analizon mirë, do të vishë në përfundim se 98% të rasteve, previzioneve ose parashikimeve tona, ne kemi pas drejtë. Kemi pas drejtë. Në vitin 2007, unë kom pas thonë se do të ketë dialog me sërtë. Drejtë për zrejti, do të akomi, do të ketë dialog. Qka pëndodhë sotë? Pëndodhë dialogu. Pëndodhë dialogu. Edhe pum duke se jo në radhit njerëzit, mas asoj, kush shkon i parin dialog. Me full. Kemi pas edhe dikon nga 30-40 njerës kanë shkue në Bruxelles mu takue me palin sërbe. Do të të kanë dodhë. Kanë dodhë. Dhe disa reforma në ekonomi, shumë reforma në ekonomi, cilat ne kemi pas që pjesë e manifestit programorë të partisë tonë, sot janë pjesë e programit qeverisës mas 8 viteve. Ose ma shumë se 10 viteve. Dhe këtu është problemi, se vizioni jonë ka qenë i drejtë, dhe ajë është do është implementohet në momentet saktuara, për arsye se ideja është e fort vetëm nëse ajo implementohet në një kohë saktuar. Se nëse kalon koha, ose është e hershme, nuk funksionon. Dhe ju thëmë, sot ne ende flasëm për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Unë në vitin 2007, këmë dhonë solucionin, zidhin si duhet më zjedha i problem. Dhe atëherë këmë thonë, tja fillojmë në të ndërtojmë ne jo 2000 megawatt që e kanë para po atëherë, po të i bëjmë disa njësi ka 250-300 megawatt. Dhe ato kemi mund me bugjetin e Kosovës me i pagu. Nëse 3 viti kishmi bo ka 300, kishmi 900 megawatt, gjo që sot nuk kishmi pas nevoj me mendu për te. Por ne kemi menuaj. 2000 megawatt, 4 miliard investimi, kemi prit në vjeti kush të investon, dhe kemi prit, nuk di nësë kush pëse kemi prit. 20 viti kanë kalu. Dhe shembuj si Kosova
e re kemi X, shembuj. Për këtë Kosovës inuitët një udhërsi me vizion. Unë prap ju thëmë se zgjidhja e çdo problemi, edhe e qytetarit, edhe e mirëqenies, edhe e vedijes të qytetarit, është zgjidhja vetëm të ekonomia. Askon tjetër. Po edhe krizës politike me Serbinë. Sot flasim për ndrim territorësh, ndryshim kufive. S'ka me funksionu asgjë, nëse nuk fillohet prej ekonomisë. Dhe prej ekonomisë fillon zgjidhja. Baza është ekonomia. Vetëm ekonomia. Ekzistenca e shtetit, në fund funit, qka e ka qëllimin? E ka qëllimin me kriju mundësi më të mira jetese për qytetarin e vetë. Por pashku me hop kutin e ekonomisë, te nuk mundesh me kriju armëri për qytetarët e tu. Dhe duhesh t'ja fillojsh prej ekonomisë. Është një farbilonce, kandari që i thojnë. Kandari, do thetë, tensionet politike lartë, ekonomia ullët. Duke ngritë ekonominë, tensionet politike bimë poshtë. Sa ma lartë ekonomia, edhe politika mundet edhe ma rruhë. Kjo është realitetin. A po pajtu e se ti edhe je shumë për tu ke je njeri i publit, me lujt një luj. Unë e kumë shti se pjesë, është e thjesht. Unë jam në shpinë tonë e këtu. Ja, unë e vishti kësha qitë durët, ti mi bon qëto durët, unë të kësha qitë ty durët me lujtë pak bezë. Ti e di shkohon luja bezë, është e këtë dhe herët. Jemë këshi, që më përti qësë. Ty dhe herë, ja kam bo dhundurve, ty, kur ka shu dhundri spari, ju kanë organizu luja. Nuk di qka kje. Ja, se kam kur gjëmë, Allah. Okej, po. Ti tash mamë shumë, hajde. Po, që, edhe këtu. Së tashtir. Ja, së tashtir. Atë kujtuat një farë të ndirë. Au, bau. E ndzire, okej, njo. Një mamë shumë e një tamë shumë. Kje ljoj bezë ka mu praktiku. E këna është një funksionën e ti. Po, okej. Tamë shumë a shumë? Jo, perfekt. Ja, kom shumë njërit ma omonit në Kosovë shumë. Shumë njërë. Ti edhe humanist shumë i ma. Hitë s'ka problemë. Ti, unë e di që s'ki qërë me thonë. Tam shova unë mas pari, tash... Ja, la tam shova shova dhe kam... Borgjë duhet më lojnë. E pas të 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 e kanë dorën edhe përshëndetën kështu, ta mundë si burrat. Unë e se kam dorën. Edhe e urej ata që ti jepë në dygjishtë. Po këthemi të humanizmi. Ndiman shumë familje, ke thonë në vetë. Pak marë të thove, me fabrika, me punësem. Po së asoj, edhe tjetër sende qka. Unë e sonë të takon pregati një surprizë të mirë, e kam një njëri mbra paskines, po besoj që e nje. Friki ke thonë një menu, e atë kujtu të kush është? Ah, nëse është humanist. Po, majmolin, po besej që janë shqiptari. Dhe, nëse është taj, unë një njëri që e njofë që shumë vite, prej kur ka fillu, po thuj se këtë akcionit e veta humanitare, dhe është Halil Kastrati. Eftuj, me shqiptari. A, ja qëllova? Ja qëllova. Hajde, Halil. Qarë surprize, Halil. Si e? Si, Halil? A përshë që e që lojnë? E, që tashtë? Për së tashtë të bu? Mirë, Halil, për gëzoj, për veprat e mëdha që jetë duke i bo, sidomos këto dhe bajromit fundit, vepra madhë qëtore, ke gëzu shumë familje, ju këndimu shumë familjeve, jetë duke ndimu, vetë të më vazhdo. Gjithmonë, ku në vëjitet pështetja ime ti, duke se e ke pas, e ke edhe kime e pas. Bravo. Halil Kastroti, mi më nëma mi se jërëve. Mi më nëma së dhe. Falim dhejët që gjithë e ku. Falim dhejët për ftesë. Në ketë super, a? Super në gushlak. Na, tash, nuk jem ata jetimet të Balkanit që shemi ka në fillim. Por, para se me i thonë 2-3 fjallë në emisionin të uj, unë gjej momentin me thonë diçka për presidentin, si gjitha fillim që është shumë i fështirë, edhe na kemi pas shumë fështirë. Thojnë miku mirë gjindet në kodë fështira. Presidenti që është atëherë në ka dhonë dorën edhe
sot na jemi e shkashur. Unë kam shka i thamë zotit tim për dy njerës për punën që e bëj. Të parin e kam përmend që të emision ndjerin Riza Luka, edhe i dyti është presidenti Pacoli. Bravo! I ata që na përcjellin punën tonë, shpesh herë emrin e presidentit e gjojnë në listën e donatorëve. Bravo. Djolin Shiki, haru më dhejtë. A kanë mjaftu që dhe të lutje që i kemë bo nazi qëtetor? Po, ajo në ka dhonë shpres neve të djolit e shërimi ti. I duhet një periud kohore pak ma gjatë dhe i sa ta merë vetën, por shpresat i kene. Bravo. Dhe me thonë në të mirë. Në mirë. Sa, në me është e fështirë me letë e idhërimit me këthin letë gëzimi. Sa është e fështirë, Ale? Nuk përshkruhen, jenë emocione shumë maja. Por, jam shumë krenar që Zoti mu më ka zgjedh mesatar, mes donatorëve dhe nevojtarit, që ato lotë e mërzis me këthin lotë gëzimi. Êshtë dishka pa përshkrushme. Bravo. Bac, na e dim që e ki me këpët dy fjollë kështu, në më dhëmë për Halilin. Une, për Halilin, gjdo fjollë që e thomë nuk mjafton. Për është se fjollë është fjollë, ajo mund më ndëgju, mund më keq kuptu prej njerëzve, mund më harru, por duhet të kuptonë se cili, kjo është mik imi, jo mik për interes, por mik imi për arsye se ja, ose jemi dytë shumë të mirë, ose pak më të mirë, ose hiqë të mirë, po jemi njëjtë. Duke ditë shpirtin tim si e kam dhe qka me ndojë, sidomos për qytetarë, sidomos për atë shtresë që Halili gjdo ditë vepronë, drejtë për drejtë, munduhet dhe vepronë, hargjon energji, para, mendojmë jem njëjtë. Dhe unë nuk mundem me thonë diçka tjetër pos asoj që Halili është njëri tepër i mirë. Shumë njerës ka ndosht me ndohë Halili nga unë, në fillim, krejt në fillim. Mu më ka ndosht vetëm me nejt 20 minutë me Halili dhe me kuptu shpirtin e ti. Dhe shumë njerës kanë qenë gjeloz atëherë, kanë ardhë dhe kanë thonë, qka të vynë kjo njëri? Keqe, unë i këmë thonë, që që të folë për veti, më solë për Halilin, se unë e di, Kosos Halili. Halili ka jetë rrugës atë që unë absolutisht atëher e kisha dasht që këtë jetë. E kisha dasht shumë. Kjo njeri është i mrekullu shumë. Kjo njeri gjdo natë ju jep me ngronë shumë në vitarë. E sidomos gjdo iftarë të Ramazanit mjafton vetëm shkojsh në pikat ku vepron Halili. Unë e kumë qenë, e kumë po vetë me sytë mi, e kumë po radhën e njerëzve nuk disa metra, me qindra metra, edhe e kumë po njerëzit, njërë shtu anonime, pa e ditë kushë mune heqë, e kumë po njerëzit të shku, të i marë, sa ka ndosht ushim, sa ka ndosht pije, edhe nuk ka pos asë një njeri mrena në atë kuzhinë, që ju ka limitu, ju ka thonë, jo, ti mërë veç këta dhe morë nuk mërë. Kanë morë sa kanë doshtë, edhe kanë shkue, edhe kanë shkue njerëzit, dikush të i qajtë, dikush të i folë, fjallë, miradije për këtë njeri. Edhe unë jëmë nëllë edhe komendu, o Zotë, këmë thonë, si është e mundur që edhe ma të e për të ndihmojmë këti njeri. Dhe këmë shkue, të të prezident nuk mui me orë niftor, se eftova për iftor atë natë, nuk mui me orë me një herë se deri sa ta kry këtu. Po, mi hupi dy orë kumplit për iftor, dy orë deri sa ka orë, deri sa ishë, kanë kaluë njerëzit që kanë shku atë dhe kanë marë ushim, kur u ardhë, ashtë i lodhur ka qenë, kujtuhet mirë, në prizeren ka qenë kjo. Dhe, unë i të shiroj Halilit, gjithë gjotë bukur një jetë dhe të vazhdonë, e së për para, jënë kryu mundësit,
edhe dhe të ecë për para. Unë i kumë thonë Alilit, jëmë aty gjithmonë, ku në vojitim, dhe kisha dosh që njerëzit këtë mirësi që, këto të mire që jo bon Alilit, bile, musti, s'ka nevoj me këty me të mira, për musti a këthejnë me të keqë. Bravo. Një dy fjallë për se kjo është resurs. Po mje keqë që të bisedin, po lidhën mes neve, po falemderoj për mundësin e dhonë që të thonë këto fjallë. Por asyë se për Halilin, kanë me po shumë njerës, këto që jemi bashkë, shumë njerës që të më kanë thonë që largohë, se është mashtru se këto. Këtyre njerës ju thonë, okej, mishtë mi nuk është ashtu. E keni gabim, edhe merë një shembul të Halili, se Halili është duke vepru, jo me fjallë, po me vepra. Dhe kjo, unë këm po njerës cilë kanë jëngëzu, javë kanë ndryshu kjo, ka njerës që javë kanë ndryshu edhe jetën, se me folë për 250 kusur apartmonet cilat ju ka dhonë në dispozicion familjeve skamnore, është për ta është ndryshimi jetës. Kështu që ty lavdot, qdo lavdot për ty, edhe Perëndia, qdo kush e dinë se unë jëmë besimtari madhë, Perëndia komit i hapë dyrët, qdo kush. Bravo. Vjalli nuk është kodhë yti, nuk është kapitali yti, ajo është i përket tjetër kujt, dhe unë besoj se Perëndia e kondorë dhe i madhe e dinë që ka bonë me djalin. Na krejt i lutëm i Perëndis, por unë besoj se përfundimi do tjetë ashtu që ti kemi ndi vetë që kompenzimi Perëndis për punën tonë e mashtore që jetu e bo. Bravo. Halil, dy fjollë për këtë resurs njërzur që e kemi. Oke, e para... A qësë për shfrytëzujmë bon? E para, falimderit edhe njëherë sa drejtë që më dha mundësin takohemi këtu në studio në tonë dhe me presidentin. Në fillime tona, ndoshta shkojsha ju afrosha i rrudhët, si për gjuna. Gjithmonë më ka prit me kra hapur. Sot, kur unë e heci me balë për pjeti, thëmë falimderit, president. Sot, nëste nuk do t'ishte përkrahja e presidentit e Reza Lukës, nuk do t'i kishim sot këtë vrullë donatorve që shëkemi, sepse do të ndalë të punë në gjysë. Apo, nëse do i dëgjën të fjallët e njerëzve që pse pendi, mënë, ndalu, në sot nuk do t'ishim. Kështu që është një merit e këti edhe unë me plët zemër i thëmë shumë falimderit, president. Unë njihem edhe para shëqatës me presidentin Pacoli, edhe kur ka qenë post-politik, edhe kur s'ka qenë post-politik. Por humanizmi ti, karshi nevojtarve, për mes neve jetima Balkanit, nuk ka ndryshu asë njëherë. Bravo. Në tash, na e kemi një resurs që nuk për shfrizujmë bëllë. Për besoj që na duhet halon me shfrizujmë. Mi avon mundësi në politikë, ju veç ministre, po presidente, kryeministre, më thotë, thashe. Une po flasë për aspektin e humanizmit, ishala Zoti sjell ma shumë njerës si që janë me gjithat, edhe një du të them që asiher nuk ka ndodhë që na me i kërku ndim presidentet. Gjithmonë, ka thirë, nëse të kujtuat që më konë në emision të amin të. Në emision temin ka qenë kur tje e këthirë. Ky më ka thirë edhe thot Halil, a ka nevoj nëjse. Po, bravo. E vërtit është. Pra gjithë mund i gacim për humanizm. Për ndysh Halil e shpesa e vetme për jetima. Në ditët e sotme. Unë që shpesha? Ishala për tonë vedijet e njerësit edhe shembul në Halilit e adaptojnë. Edhe i shola, shtullën për gjithë pasolla, halo ma shumë. Por arsye se edhe Perëndimi e kotë pa mundur të jetoj pa njerës të mirë, pa donator, pa njerës që të kryojnë mundësi për njerës, për tjertë. Dhe Kosova të ne është duke kalu një periudhë të fështirë dhe ne kemi nevoj për shumë Halila, po
por prap kisha dosh që njerëzit mos ta kesh përdorin këtë. Për arsye se unë kam di edhe do li fal, po mendoj mendime konspirative sa i përket Halilit. Por kur s'kum dosh edhe kum qenë dëshpërum pse i kum dëgju ato fjalë. Dhe unë këtë njeri kam besim shumë të madh. Jo tash kur, si që tha Halili, që kë ec me krye lartë, pse ka bo vepra në cilat mbështetet. Por edhe atëherë kur ka fillu e këtë qasja ime ndaj Halili ka qenë e njëjtë. Besoj edhe jo tja ka qenë e njëjtë e unë. Se unë e ty kur së të këm po, s'ku mujtë me të konsideru se ti je, ku me ditë si me thoni i këndi vetën minor të i mi. Zemër gjërësia jote ka qenë gjithmonë prezente, edhe ajo është prezente edhe të njerëzit që ekonomikesh nuk janë mirë. Zemër gjërësia është diçka tjetër. Dhe beso, gjyshim, thoshte, një grusht i mbyllur nuk merë, asë nuk jepë. Edhe një dorë e hapur, ajo edhe merë, edhe jepë. Kjo ka dhonë, kjo dorë merë sot prej donatorve. Vinë, se unë jemi bindu, kjo tash është edhe maj lirë, me shku edhe me marë telefonin, me thirë, dikon, me thonë, shqo, pëmë në ujitet, vëlla, ka që mija euro, për arsy se du me e bo këtë veper. Duhet mi bo kjo këtu, për arsy se mi për sot është ti total i duhet mi bo ati, për arsye se ka kryuë një bagash në cilën këmë pështetet, për me kryuë mundësi tjera. Edhe është sigur se bonë sigur se topi borës, sa ma te për shkon a i rritet. Ka herë me bo me qëllu me ne shkon për plasët. Ata shkomba, ju ne i keni rrafshu, president. Jo, ne i keni largu. Në fillim me të vërtet ka qenë... Të ndinë, ti ki edhe diso njerës, cilë të nuk dojnë me opërmen hemën, cilë të kanë kontribuë këtu në rastin tonë. Unë i di krejtë ata njerës, e ndoshtë edhe shqyqojnë këtë emision. Unë i falimderoj shumë për ata krenari. Bashkam gjithë në falimderoj. Për asyj se ata kanë kontribuë edhe kanë kontribuë drejtë, sigurisht. është mirë të kemi njerës sa ma tepër si janë. Halili ka fillu një aksion të malë, dikom në ndërtimin e 50 shtëpive, ha? Po, Sadri, kohën e fundit, na kemi ditë si popull kur mu bashku kur është nevoja, edhe tashi jemi bashku, kemi njësë një projekt, projekti mëj madhe jetima vë Balkanit në ndërtimin e 50 shtëpive, me njëherën bashkëpunim me disa komuna. Pra, bëhet fjallë për komunën e Prizreni, Dragashit, Suharekës, Shtimës dhe Malishevës. Edhe ky karvan bashkëpunimi do të vazhdojnë me gjitha komunat këtu në Kosovë, ku participën edhe komuna për se cilën familje. Bravo. Qka, përveç kësoj, qka kini diqka, se është pjesa e fundit e emisionet, dhe në kësha propozu me shku pak me marketing, a ki diqka surpriz për Halilje, se këtë diqka për ty? Sporit, falemderoj që... Falemderoj tyje. Për surprizën që i ba bone, që Halili o këtu. Unë Halilin këto ditë e këm prit me e taku, ma bone takimin... Para ku? Pak ma para, mirë. Unë edhe kjo emision është i drejtë, njërë drejtë e keftu Halilin këtu, dhe sporit, gjithë njerët që kanë mundësi, ndihmojnë, të thirin Halilin. Dhe këtë ju garantoj, se cilit për i tyre që parate tyre nuk jënë të rezikume, nuk shkojnë bosh, por shkojnë drejt për zdrejti në kryimin e mundësive, ndihmat për njerëzit që kanë nevoj. Kjo është e sigurt. Kështu që ndihmoni Halilit, pa merak, dhe dine se asë një cent nuk abuzohet, asë gjë nuk abuzohet, po shkon drejt për zrejti aty ku është dediku. Tu jashtu edhe duke ashtu edhe
mundin e ti, energjin e ti, punën e ti. Dhe nga ona tjetër, për Halilin do thëja se është duke bo punë të mrekullueshme. Ky njeri fletë shumë pak, por veprat janë të mëdha, dhe atë që ku mujtë me e po, gjdo dit e ma tepër, në rritje gjithmonë, të prifte e mora, dhe do është zoti që të kryohen mundësit ty edhe ma tepër të kontribosh për njerëzit, dhe dëshira ime është që askush, asë një herë, mos të abuzon këtë, se është e dhimshme, dikush me abuzu, një të mirë që ja bënë. Dhe nuk du me të po të dëshpru mas një herë, po gjithmonë bëshqeshur, të ljumëtur, se njëriu që kryon mundësi për tjertë, ajo është de facto një njëri i ljumëtur. Dhe këtë pytje pak për para ma bone, jo i ljumëtur për paradikon, po i ljumëtur që mundesh me kryu mundësi për tjertë edhe kjo tash po përdoret në kontekstin e Halilit. Halil, kisha propozu me shku me blog din marketing me të dhe me jabo sërprizën. Qka ki, diqka për... Jo, vetëm dhe është me thonë që seriosisht unë më kara një herë rasti me uthu për Turqi me presidentin, me avion ti, edhe kam pa një fatur që ka pagu për do fëmijë të smurë. Shumë gjëra që i bën presidenti, ndimet e tyre jenë anonime, nuk e din kush, e din i lumë i zëtë. S'kam ku gjë tjetër me thonë, zëtë i shpërblikë, president. Bravo. Para se me shku me blog marketingut, unë e du më të vetë një diçka që e ku më dëgju, nuk e di e sonë është e vërtit, për që shdo. Dhe ma unë ka qenë, dikon, nuk e di pozitën, ka qenë zavënës kryeministrë dhe në atë ku më zgabofësha, para këti mandal të e po. Ka qenë, dikon, për një lebim për një njujet Kosovës, dikon. Êshtë dash me shtru një rrugë asfalt, bëgjët pas ullë e ka shtru dhe ka njujet Kosovën. Sonë është e vërtit. E vërtit është. Bravo. E vërtit është, unë këmë bo edhe diso gjona tjera, diso vendi kom ndërtu edhe ujësien, se aty edhe vajzë jemi një herë më thirë, dhe të babi, dhe të i kom do pare, unë isha në Benin, dhe të i kom do pare, po du me investue, kom ledzue se duhet se ka fshatra pa ujë, të pishëm në Afrikë. Edhe, thashtë, cilim fshatë është kjo, ta ma dhanë emnin e fshatit. Edhe thashtë, unë informova, ishë një 8 kilometra për me morë do ujë, me gypa dhe me qu dherim fshatë. Tha, shta pare ki, ishte vajza i vatere 10-vjeqare. Tha, mu më kam bon 98 fronë nga të Zvicrës. Tha, shë perfekt, ti ki me ndërtu, ta shë vizjelë që në atë. Edhe kom shkue, po, kom shkue dhe kom gjeti firme dhe ka ndërtu këtu i sjelës. Edhe mas tri dite, mu prezidenti ka orë me inaugurua dhe më ka dhonë me një herë. Me një herë, e të një ujën e këtu. Një ujën edhe më ka dhonë dikur ka ora 11 natës. Ka shku në zyre se kisha mu një seret edhe më ka dhonë një ujën dorë. Shumë e vërtet është, ka ndodhë edhe rrugë. Kemi pas një investim edhe një shtetë shumë të madhë. Së po du mi për me në emna se banalizohet kjo. Por e këmbo atë, jo për arsye të një ujës, por e këmë ditë se do tjetë një veprim që edhe krenet e ati shteti do të vlerësonin. Por për këto nuk isha doshtë atën që njerëzit të banalizojnë, për asy se marë dhënja është normali të njerëzit. Kur merë edhe jepë, është kretë normali, edhe njerëzit duhet me kuptu si një proces shumë normal. Shambull, na jemi kritiku shumë herë në gazeta, thëtë këto njerëzit destruktiv, thëtë me kultu që është kërku njoja. Së është e vërtet, unë kom qenë në zyre në një prezidentit, një shtetit, që ishte devastu prej një farë revolucioni që patë ndodhë, edhe patë në shkatru e krejtë, patë ndezë prezidentin e krejtë, edhe patë shkue, me po atë prezident, ajë nuk ishte ku me punu. Edhe unë e prej vullnetit tim, thash, po, natë, unë do t'ju dërgoj diso një tavullin punës, diso koltuqe, për me mujtë me kry punë, je prezidentin një shtetit madhë. Këtë e kam përfolë këtu me një farë në nëshmimit shumë të madhë, sa që une këta njerës nuk i kuptoj. A jënë
psikopat, a jënë aqë të pa ditur, apo a jënë të pa shpirt që e flasin kështu. Dhe kjo është një qënë normale. Na, a jemi Kosovë, po, a jemi duke marë donacione prej Kahmosit? A na vinë donacione neve ku na kan dihmu në ngritjen e shkollave, blerën e inventarit për shkolla, nuj sjels, na ndihmu në televizion. Këtë televizionin e kemi të ndërtum prej japonezve, shambull, televizioni publik, atëherë. Kanorë kan investuar në ngritjen e infrastrukturës shtetërore. Dhe që ka me thonë tash na këtu? Për këte ka qenë shumë e pa drejtë, por ata kanë qenë shumë pak njerë që e kanë kritiku. 2-3 kanë qenë për fatin e Kosovës. Shumë mica ka qenë me tyje? Krejt kanë qenë me mu, po 2-3 kanë qenë ata, ose ata kanë qenë matë menqurit, e krejt tjertë natë, kemi qenë ndryshe, ose ata në fund jëro dhe kanë betë budala. Ata që kanë shku për Koltuqet, për atë qëtet, e dinë vetë, për mu, për esopin tim, ata jënë ata budalaj që kanë betë, e asë gjë tjetër. Ose njerës frustrum, që s'kanë kryu në jetin e tyre asë një perspektivë, asë për vete, asë për familjë të tyre. Ata jënë të rrezik shumë. Se deri sa të kemë një rinit mrekullushme, me energji pozitive, një rinit fantastike, unë jëmë shumë inkurajum, të thëmë sëllë se Kosova ka një armëri shumë të mirë. Bravo. Marketing që jemi pas pak. Elektroluli, një bot me plot drita. Qëka ki do dhënota me? Veqe po, presidenti, është një bluze e tima të Balkanit. Bravo! Falenderit. Lojen. Falenderit. Edhe një për mua? Po, edhe një është për ty. Falenderit. President. Që i tim? Demoni. Ashtë edhe që kemi njohja, une e kam përgadit për juve. Ashtë hisetar për ditëve të para tjetimeve Balkanit. Bravo!
Faleminderit shumë. Unë me njëjë nuk kam, do më javëm kanë edhe rol për Eurofutit. Faleminderit. Një është për Alilin, edhe një për president. Ko... Ta është dorë të qiki i gotë. Sonte ko musafir, kom i përdojrë sonte. Ta për dhe një për musafir. Edhe dhe më i falenderu që keni gjithë ku. Faleminderit. Faleminderit presidentit shumë, të rëjmë fatë, shëndet edhe president sa më shpejt edhe i Republikës. Faleminderit shumë. Edhe humanisti i më i madh shqiptar, Halil Kasdoti, faleminderit shumë. Faleminderit. Mos mbetet gjatë tjetër, veç mi e thonë natën e mirë, kaq ishte personte shimi javë tjera.